Министерството за надворешни работи на Република Македонија ги осудува јавните настапи со навредлива и запалива реторика на официјални лица на Република Албанија кои се однесуваат на Република Македонија. Се вели во реакцијата на македонското МНР на изјавата на претеничката во албанскиот парламент Месила Дода. Неодговорните изјави на јавни личности кои по својата функција налагаат и подразбираат одговорност за јавно искажање од став, не се во духот на добрососедските односи и декларираните заложби за пријателство и соработка меѓу двете земји и особено не во духот на европските вредности се били во реакцијата. Месила Дода, претеничката во албанскиот парламент за време на посетата на Дебар деновиве, повика доколку лидерот на СДСМ Зоран Заев отстапи од ветеното, итно да се обединат се албанските политички сили со цел да организираат референдум за прогласување на самостојност на така наречената Илирида. Претеничката Дода порача дека албанците не се плашат од македонската војска, бидејќи како што вели тие имале деца кои ќе земат оружје во рака за да се заштита нивните браки и сестри во Илирида. Do të them dy fjalë në fund të kësaj ndërhyrje time dhe për një krahin që më rrin fort në zemër. Është vendi për karshi Ilirida. Krahin e moshme shqiptare që edhe emri sot ja kemi harruar dhe dikush i thot Maqedoni, dikush i thot Fyrom, ne e ripërsërisim Ilirida. Po ja u them këtu nga krahu shqiptar i kufirit, por mos dyshoni që do e them shumë shpejt dhe nga i krau tjetër i kufirit, nga krau përballë. Nuk do të ketë Ivanov, Gruevsk, apo ndonjë anti-shqiptar tjetër që ta ndrujnë jetën e shqiptarëve tanë ato treva dhe ta kthejnë në Palestinën e Europës. Shqiptarët e Iridës duhet kërkojnë të drejtat plota. Nëse Zaev të rishe dhe nëse presidenti që firmosi fundin e shtetit të vetë nuk jep dorëheqjen, duhet të mbledhet urgjentisht tryeza e forcave politike mbar shqiptare dhe të ndihmojnë që Ilirida të mbajë referendumin për më vetësinë. Пред Дода, пред македонците јавно беа упатени антимакедонски ставови на потенцијалниот коалицијски партнер на Зоран Заев Зијадин Села, кој пред неколку денови изјави дека македонскиот идентитет не постои. Од СДСМ се уште нема ниту коментар, ниту оградување од ваквите скандалозни изјави на Села, иако во јавноста предизвикаа жестоки реакции. Села во изјава по средбата со албанската диаспора потврдува дека Заев ги прифатил неговите предлози. Вермир че на фарформе аи праној че është i gatshëm për të bënë ndryshime kushtetuese, apo dhe pranoi sugjerimet të cilat unë i dhash, që është i gatshëm që buxheti të bëhet me prerje lokale, që është i gatshëm që shqipja të jetë zyrtare. Села недвоумеки се гласно зборува за многу прашања кои на директен начин ги негираат сите државни символи, како и постоењето на македонскиот народ. Реалитети историк Македонија дин гјith бота дhe është shumë абсурде, кур një попул që s'ka идентитетин e vetë, që në rastin konkret janë македонësit, Shqiptarët kanë qënë shumë korrekt dhe u kanë ndihmuar që ju të ndërtoni këtë identitet, dhe ju tani kontestoni identitetin tonë. Para, me regjistrimin para 100 vitesh që janë bërë, asku nuk ekziston popull Maqedonës. Që me marë diçka ma shumë se krejt që to që i përmenet, mundën i edhe kryeministrin me marë, a është shumë ambicioze kjo që po të? Jo, së është ambicioze, po është gënjeshtë. Pse? Dhe gjo, nevojat e shqiptarve këtu, nuk janë një kryeministr i cili, këtë unë do të betohet para një flamuri dhe një himni të cilën ne duham të ndryshojmë. Nuk kam dalur asnjëherë ashtu siç nuk jam ngritur në këmbë asnjëherë dhe himnit të Maqedonisë. Sepse unë e përmenda një moment në fillim të emisionit, nuk e di sa e vrejt, është që Maqedonia ka shpall pavarësinë e saj mbi bazën e aneksimit të drejtave të 1/3 të popullatës. Unë s'kam si respektoj një hymn kombëtar për cilën shqiptarët nuk e kanë votuar për bërja e parë parlamentare shqiptare të vitit 92, nuk e ka votuar këtë kushtetutë. S'ka votuar as flamurin, s'ka votuar as himnin dhe as kushtetutën.